mbrëma të gjithëve. Historia e dy vëllezërve Xhafaj, njëri ministër i brendshëm, ndërsa tjetri i dënuar në vitin 2012 me formën e prerë nga gjykata e kasacionit, gjykata më e nivelit më të lartë në Itali, me 7 vjet heqje lirie për trafik ndërkombëtar droge, është kthyer tashmë në një thriller dhe prej gati 2 javësh është duke dominuar opinionin publik shqiptar. Kjo nisi kur tre zyrtarë të Partisë Demokratike denoncuan një përgjim që ende ka ngelur në rrethana pak të dyshimta se si është realizuar dhe gjithçka pastaj filloi të përshkallëzohet. Sot këta tre zyrtar janë thirrur në prokurorinë e krimeve të rënda dhe njëri prej tyre është i ftuar jemi sotëm, është ish ministri i drejtësisë zoti Gazmend Bardhi. Zoti Bardhi, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Çfarë ju pyeti sot prokuroria e krimeve të rënda? Sigurisht që nuk mund ndalem dot në detaje mbi ato çka prokuroria e krimeve të rënda na pyeti për shkak se materiali dhe pyetje përgjigjet janë pjesë e dosjes hetimore dhe nuk mund nxjerr sekretin hetimor. Por në vijat përgjithshme mund të them që pyetëm mbi gjithë çka ne kemi bërë publike gjatë këtyre ditëve dhe kemi dhënë sqarimet tona në prokurori mbi faktet dhe indicjet apo provat që ne kemi bërë publike për opinionin publik. Sa zgjati seanca juaj e pyetjes? Rreth 20 minuta, 30 minuta në Mosgaboj, diku kam filluar rreth orës 10-10 minuta dhe jam kam dalë nga prokuroria rreth orës 10-40 minuta. Por kaq nuk mjaftojnë as ty merrni generalitetet? Në fakt generaliteti kishin, sepse ne jemi thirrur me fletë thirrje, që do thot ishim persona që ishim të identifikuar, dhe sigurisht pyetjet ishin dy apo tre pyetje që lidheshin me materialet që ne kemi bërë publike për opinionin publik. Dhe nuk besoj se kishte nevoj për zjatje të tepërta në sqarimet që ne do të jepnim prokurori, sepse ne qëndrimin tonë kemi publik. Ashtu si që unë kam thënë, pasi kam dalë nga prokuroria, personat cilë duhet ishin sot për balë prokurorve të krimeve të rënda, duhet ishte i vllai i ministrit brendshëm, Agron Xhafaj, i cili është i përfshirë në atë material audio. Linjën e intervistës. Po vetëm 2-3 pyetje... Unë nuk kam bërë krim. Unë kam denoncuar një aferë ku përfshihet i vllai i ministrit, ministri dhe mbështetja që ministri në pozicionet e veta publike, qoftë si kryetari i Komisionit të Ligjeve, qoftë si ministri i brendshëm, i ka dhënë vllajt vet dhe si rregull nuk kishte. Paka shumë ka qëndruar dhe dy të tjerët dhe Saljani dhe në mos gaboj zoti Saljani ka qëndruar pak më gjatë. Ndërsa zoti Ali Beaj ka qëndruar rreth 30 minuta po aq sa çdon. Nga informacionet që kam. Çfarë perceptimi, kush prokuror ishte doni i kësaj çështje? Ishin dy prokuror, janë caktuar dy prokuror që hetojnë apo që po merren me këtë çështje. Emrat e tyre tashmë janë publik. Në Mosgaboj është zoti Gentian Osmani, i cili më mori mua në pyetje, dhe zoti Përparim Kulluri. Ju do i thrasin sërish, apo... Nuk besoj se ka arsye për të na rithirur, si kundër nuk besoj që ka arsye edhe të na thrisnin. Sepse ne kemi bërë një denoncim, kemi bërë një denoncim publik, ata që thirën në prokurori janë persona cilat kanë kryer krime. Dhe në rastin konkret e përsëris, ne nuk kemi kryer asnjë krim. Kemi bërë një denoncim publik. Dhe çdo qëndrimi joni mbi këtë çështje është publik. Jo, e di përse këmptuam. E di përse këmptuam. Te kjo do në që përse kaq pak, përse 2-3 pyetje. Sepse do në opinionin publik është ndarë. Ata që janë mbështetës të opozitës, ju japin juve plotësisht të drejtë, ndërsa ata që janë mbështetës të shumicës qeverisë, pas deklarimeve të kryeministrit dhe të ministrit, janë shumë skeptik në atë që ju keni thënë. Pati do në përplasje, dëshmish, pati... Jo, unë nuk kam asgjë në dorë për të ndryshuar opinionin cili do që ka zgjedhur të mendoj si që a i dëshiron. Por, për balë fakteve që ka paraqitur opozitave dhe fjalëve që thotë kryeministri dhe ministri i brendshëm, shqiptarët që kanë minimumin e dëshirës për të mësuar të vërtetën, do duhet i besojnë fakteve apo provave që paraqiten.
Fjala vjen kryeministri ka thënë se ka kryer një akt ekspertimi dhe kur ju si gazetarja kërkoni thotë e kam për vete nuk ju ka vënë në dispozicion. Ndërkohë që mbi bazën atij akti ekspertimi ka bërë një zgjedhje të vetëm për mbajtjen e detyrës ministrin e Brendshëm dhe minimalisht ka detyrimin ndaj qytetarëve të vet, i thotë që po unë mbajta sepse më del ky rezultat nga ky akt ekspertimi. Ndërkohë që fjalëve të kryeministit ne jemi paraqitur me proba. Është zgjedhja çdo qytetari pastaj të besojë të vërtetën apo të besojë se çfarë don të mësojë nga kjo histori. Ju kërkuan originalin, mjetin me cilin është bërë përgjimi? Ne nuk kemi kryer përgjim, pra Partia Demokratike nuk ka kryer përgjim. Nuk është ajo autore e përgjimit. Ka një deklaratë publike të personave që kanë realizuar këtë material audio, të cilëve me siguri është kërkuar. Atëre po nisim që nga fillimi i intervistës. Atëre don si shpjegohet që një gazetar në vend ta çojë në një media e çon tek Partia Demokratike. A mendoni se mbet kredibiliteti duke e politizuar? Jo, nuk besoj, sepse edhe ne nuk e kemi politizuar. Jo, gjërsa dilet tek se lije Partisë Demokratike, politika është në mes. Politika është në mes. Partitizmi. Pa diskutim. Politika është në mes, por ne jemi përpjekur të mos e bëjmë këtë çështje politike, por ta trajtojmë si një çështje të interesit publik dhe Partia Demokratike nuk është denoncimi i parë që i bën trafikut të drogës. Ka prej 3 apo 4 vitesh që në mënyrë të vijushme denoncon trafikun e drogës. Gazetari përkatës i ka dhënë shpjegimet në një deklaratë publike mbi arsye pse këtë material ja ka besuar opozitës. Ju e dini që nuk është rasti i parë ku një material investigativ përgatitet edhe nga ky gazetar dhe nuk transmetohet në median ku ai punonte. E mbani mend besoj rastin e investigimit që kreu i njëjti gazetar për plerat në Shaf. Përgatiti një material dhe media ku ai punonte nuk e transmetoi për shkak personit politik. Sikundër mbani mend raste ku gazetar kanë denoncuar trafikun e drogës duke bashkëpunuar me individ caktuar dhe kanë qenë pafuqishëm për t'i mbrojtur ata nga trafikantët që denonconin dhe janë vrarë bashkëpunëtor të gazetarëve, të cilët kanë denoncuar trafikun e drogës. Prandaj dhe zoti Oldashi ka deklaruar që vendosi që t'ia besonte këtë material për shkak se nuk mund t'i garantonte jetën bashkëpunëtorit vet në këtë investigim dhe për disa arsye tjera që i ka bërë publike vendosi që t'ia besoi këtë material investigativ Partisë Demokratike. Për sqarimet më tejshme, sigurisht që ai është aty dhe mund të pyetet nga ju, nuk mund të marr përsipër të bëj zëdhënësin e tij. Ajo që unë di të them është që ai rast është rast tepër i rënd. Kishim një garanci të ministrit Brendshëm që i vllai bënte një jetë normale dhe rezultoi që nuk ishte kështu. Kemi një garanci të ministrit Brendshëm që i vllai ka pasuritë ligjshme. Unë ju ftoj gjitha media ta hetojnë sepse nuk është kështu. Kishim një garanci. Cila është pasuria? Unë nuk kam të dhëna të plota, më vjen se ti kem të dhëna të plota. Po ato të pjesme që keni deri kush shkojnë? Sigurisht do t'i bëj publike. Por kjo nuk është vetëm detyre imja apo e opozitës të hetojmë mbi veprimtari kriminale. Është detyre gjithë shoqërisë, është detyre medias. Dhe kjo është çështje e interesit publik dhe do na bëj gjithë bashkë. Pra opozita bën një pjesë të saj, publikon ato të dhëna që ka të sigurta dhe i disponon në mënyrë të pakontestueshme, sigurisht se cili prej gazetarëve apo mediave është i lirë të bëj hetimet e veta. Dhe së treti, ne kemi denoncuar mbështetjen që ministri Brendshëm në dy funksione publike i ka dhënë të vllajt, qoftë si kryetari i Komisionit të Ligjeve, ku ne kemi publikuar vetëm një ndryshim favorizues që ai ka bërë të vllajt, në deklaratën publike në Mosgaboj të mërkurën pas dite kur doli për para medias për të sqaruar rrethanat e kësaj çështje, tha dhe një detaj tjetër që nëse analizon ndryshimet që ka bërë në kodin e procedurës penale, ka favorizuar dhe në një pikë tjetër po të vllajnë. Dhe nëse juve doni të flasim dhe pra të po don të nisim që tek ti marrim gjërat me radhë. Okay. Ju kur jeni vënë dieni të këtij përgjimi? Disa ditë përpara publikimit të tij. Në çfarë rrethanash teknike keni parë? Kam parë materialin që është publikuar nga Partia Demokratike. Keni parë keni pyetur në çfarë rrethanash është bërë, si është realizuar? Është publike tashmë. Kam pyetur sigurisht dhe më shpjeguar ajo që unë shpjegova më lart. Është një material
dhe një investigim I kryer nga një grup gazetarësh. Është juve ju duk bindës? Personalisht po. Besoj, don... besoj cili do që do të mësoj të vërtetën, ai material është bindës. Sikundër është bindës fakti që personi që pretendohet se është në atë bashkëbisedim, pra vllai I ministrit Agron Xhafaj, nuk ka pohuar të paktën publikisht që ai nuk është zëri I tij, këtë e thot kryeministri. Nëse lexoni me kujdes të mund të nxjini edhe tani. Jo, vllai ministrit e ka mohuar dhe ju ka dhe juve ju ka mohuar. Ai ju ka ka thënë, ju ka denoncuar në po në prokurorinë e Tiranës për shpifje. Ka bërë shumë mirë, jo na ka kallzuar për kallzim tremb ndërkohë që ne s'kemi bërë kallzim. Po është histori tjetër ajo. Pra, don duke ju kall duke e ka futur pavarësisht neni si mund të klasifikohet, po duke ju kallzuar. Po, po. Don automatikisht to don që nuk jam unë. Jo, nuk ka thënë atë, ka thënë që ka efekte zanore që nuk janë të tij. Pra ka muzik në atë video që nuk është e ti. Ndërkohë që ne s'kemi pretenduar që muzika apo efektet zanore në atë video janë të ti. Dhe unë ju ftoj, letra është publike, mund ta nxjerrim tani. Nuk thot nuk është zërim, nuk thot unë nuk e njoh Albert Veliun, nuk thot unë nuk kam biseduar në telefon me Albert Veliun, nuk thot unë nuk kam takuar Albert Veliun, nuk thot nuk ka ndodhur ajo bisedë me Albert Veliun. Thot është një inskenim montazh, kështu e ka quajtur, dhe se efektet zanore në atë video nuk janë të tjetë. Unë mendoj që efektet zanore nga zëri janë dy gjëra të ndryshme. Zëri është I Agron Xhafajt, ai nuk e ka mohuar këtë fakt. Nëse nuk do ishte I tij do ta mohonte, nëse nuk do ishte I tij do na ishte shfaqur me zë dhe figurë, siç ne kemi shfaqur çdo protagonist të kësaj ngjarje. Dhe pastaj un jam I bindur që secili prej nesh arrin të dallonte vet. Ju si përfaqësues Partisë Demokratike, bët verifikime sepse Partia Demokratike është don partia më e madhe e opozitës, është alternativa e qeverisë dhe me ato njohuri që kam unë për seritë e partisë, don dyert e saj për ditë mund trokasin mitoman dhe çfarë do lloj njerëzish të ndryshëm. Ju bët verifikime. Por në rastin konkret kemi të bëjmë me një investigim të kryer nga një kolegu juaj, nga një koleg gazetar, I cili nuk e ka rastin e parë të një investigimi të tillë. Dhe sigurisht që besueshmëria ndaj gazetarëve, po dhe ne mund të gabojmë, dhe gazetarët mund të gabojnë. Pa diskutim që mund të gaboni, po nuk mund të gaboni në sajimin e materialeve që I servirni opinionit publik. Unë nuk di të paktën ndonjë gazetar mund të bëjë interpretim të ndryshëm të fakteve. Apo të rrethanave, mund të ketë opinionin e tim mbi fakte dhe rrethana, po unë deri më sot nuk kam njohur ndonjë gazetar që ka sajuar investigime. Të paktën ju keni eksperiencë shumë gjatë në gazetari, nëse ka ndonjë rast të tillë, hajde ta diskutojmë, po unë për ai sa çunë ndjek fushën tuaj nuk më rezulton këtë gazetar të tillë. Ka pasur. Së dyta, jo rastin konkret nuk po diskutoj, nuk duhet paraqykoj rastin konkret, por ka pasur, pafundësisht doon që janë të sponsorizuar nga partitë dhe kanë fabrikuar, kanë trilluar, kanë donë që kanë qenë... Donë... Të trillosh fakte gjë tjera, të trillosh investigime dhe personazhe, mua personalisht nuk më rezulton. Ky është, me gjitha të, personalisht besoj dhe jam I bindur që burimi I këti informacioni është një burim I sigurt, është një investigim gazetaresk. Së dyti, aty bëhet fjalë për një telefonat të kryer me një numër konkret telefoni, I cili është verifikuar nga ana jon, dhe rezulton se është numri personal I vllajt të ministrit të Brendshëm. Së treti rezulton që bashkëbiseduesi tjetër është aty dhe është I gatshëm të dëshmojë me zë dhe me figurë, siç ka bërë qoftë për opinionin publik, qoftë në prokurori, që ka bashkëbiseduar dhe ajo bisedë ka ndodhur me shtetasin Agron Xhafaj, vllajin e ministrit të Brendshëm. Sikundër janë kryer edhe nga strukturat e Partisë Demokratike dhe verifikimet natyrave të tjera, çka kanë krijuar bindjen e plot në momentin që ne e kemi publikuar, që jemi përpara atij skandali për cilin ne kemi paraqitur të dhënat. Në fakt dhe dëshmimtari X, don që tashmë është bërë publik ky zoti Albert Veliu, po edhe gazetari Oldashi kanë dalë në të dy në media dhe për hir të vërtetës kanë thënë disa gjëra që janë kontradiktore me mund të analizoj. Marrim atë që është më e qëndësishme. Doon kush e ka bërë përgjimin? Kush e ka bërë përgjimin? Duhet keni parasysh një fakt që gazetari thotë që e ka inskenuar përgjimin Veliu, ndërkohë që jo, gazetari ka thënë gjatë gjithë kohës
sepse këto janë mënyra. Ndërsa Veliu thotë domon që unë nuk e di thot kush gazeta, më ka kush më ka regjistruar. Gazetari në atë komunikim publik që ka patur me media nëpërmjet medias me opinionin publik, ka thënë që gjatë gjithë kohës që Albert Veliu ka takuar qoftë Agron Xhafaj, qoftë personat e tjerë të përfshirë në këtë investigim, ka qenë i paisur prej meje me një regjistrues. Këtë ka thënë gazetari në komunikim publik. Tani unë nuk di të them, sepse nuk e njoh personalisht dëshmitarin. Dhe zoti Veliu thotë që nuk kam këtë po të shpjegoj. Pra unë nuk di të them sepse nuk e njoh dëshmitarin. Ju se keni takuar asnjëherë. E kam parë rastësisht, nuk kam njohje me të, nuk e njoh dhe nuk dua ta njoh, nuk më intereson ta njoh. Edhe pse në fakt i ka kryer një shërbim të madh interesit publik duke bashkëpunuar në këtë investigim, unë nuk di të them nëse ai arrit të dallojë se çfarë është një pajisje regjistrimi. Nuk di ta them këtë, sepse ndonjëherë edhe ne nuk arrim dot i dallojmë që është çelës makina apo është pajisje regjistrimi, janë syze apo është pajisje regjistrimi, është xhaket apo ka diçka brenda. Po, kuptoj që përgjimi është bërë pa vullnetin e zotit Veliu? Nuk di ta them pra këtë, se unë nuk i di rrethanat, por kjo nuk të çon automatikisht në një kontradikt. Sikundër duhet kuptoni që personi, pra dëshmitari Albert Veliu, gjendja e tij psikologjike duhet jetë rënduar apo jo, sepse ka denoncuar një rast të madh të trafikut drogës ku përfshihen njerëz që kanë një lloj jo që kanë një lloj mbështetje, por kanë mbështetjen e qeverisë dhe sot i gjithë shteti është në këmbë për të mbrojtur Agron Xhafajin dhe ky është fakt. Prandaj dhe kjo e dhën duhet mbajtur në konsiderat kur ne analizojmë përgjigjet apo deklaratën që ai ka bërë. Prokuroria dhe mënyra nuk e di është lajmi sakt apo jo, po i ka ofruar zotit Veliu, i ka ofruar mbrojtje don, i ka të statusin e dëshmitarit të mbrojtur. Në dijenin time jo, nuk ja ka ofruar këtë status. Megjithatë pak ky lajm ka dalë që nga lajmi i Remat. Në dijenin time jo, megjithatë unë nuk i di rrethanat e plota të çështjes. Është detyrë e prokurisë të marrë në mbrojtje personat që bashkëpunojnë me të për të luftuar trafikun e drogës, sikundër është detyrë e prokurisë të luftojë vetë ajo krimin organizuar dhe trafikun e drogës. Unë jam i sigur që nëse prokuroria ka vullnet, edhe pse gjatë gjithë këtyre ditëve nuk ka treguar vullnet në fakt, dhe unë do doja ndaleshim këtu, nëse ka, flasim, nëse ka sepse vullnet, sepse janë dy çështje në prokurori. Ka të dhënë atë prokuroria e krimeve të rënda që ju thret ju për të dhënë shpjegime për këtë që keni nxjerrë, ndërkohë prokuroria e Tiranës janë ka bashkuar në një. Janë bashkuar në një. Pa. Dhe tani don vetëm prokuroria e krimeve të rënda do ta duke hetuar këtë çështje. Duke hetuar këtë çështje, kuptova. Paktën ky është sqarim na është dhënë dhe duhet të evidentuar që ne kemi bërë publike materialin në 14 maj 2018 dhe besoj dhe ju bini dakord me mua që ai material përmban të paktën të dhëna shqetësuese që do duhet kishin alarmuar organin e prokurisë për të nisur më njëherë procedim penal, apo jo? E ndajmë të mendim të paktën bashkarisht. Po, ndërkohë, ndaj dhe unë çuditë do pse ju mbajtëm vetëm 20 minuta. Ndërkohë që të dhëna tashmë zyrtarët prokurisë flasin që prokuria ka nisur procedimin penal vetëm në datën 17 maj 2018. Dhe mua kjo diferencë kohore prej 3 ditësh më tregon që prokuria nuk e ka seriozisht hetimin ndaj vllajt të ministrit Brendshëm. Fjala vjen, prokuroria do duhet, veprimi i parë që do të kishe bërë është të pyeste vllajin e ministrit Brendshëm, prokuroria e krimeve të rënda. Sepse akuza për cilën ajo heton është trafiku i narkotikëve dhe dyshohet që ka një bisedë midis X-it dhe vllajt të ministrit Brendshëm dhe prokuroria ka thirrur X-in, por ndërkohë nuk ka thirrur vllajin e ministrit Brendshëm. Dhe kjo është një dhënë tjetër shqetësuese që prokuroria nuk ka vullnet për ta hetuar këtë çështje ashtu siç duhet. Ndoshta dërgon letër porosi sepse ai tani ka shkuar të vuajë dënimin në Itali. Ndërsa unë ngrej gjithë dyshimin e arsyeshëm që regjistrimi i procedimit penal vetëm në datë 17 maj 2018, pra një ditë pasi Agron Xhafaj ishte larguar nga Shqipëria, është bërë pikërisht për këtë arsye, që Agron Xhafaj mos hetohej, Agron Xhafaj mos thirrej në prokurinë e krimeve të rënda, sepse përsëris ai material përmbante elementë të qartë, të paktën të dyshimit. Po, në qofë se për shumë, nisur një procedim penal. Sepse keni kaq kohë që thoni vëllai ministrit të shpëton dënimit, vuajtjes të dënimit e tjera e tjera. Ndërkohë që nën të trysni të opozitës dhe të opinionit publik, a i shkon me këmët e veta, të vuajt dënimin, u tani thoni përse shkoj. Jo, nuk thash këto. Unë thash që prokuria
me këtë çështje është duke bërë teatr. Unë nuk thash pse ai vuan dënimin. Dënimin çdo person që dënohet për trafik droge dhe për çdo lloj tjetër vepër penale do duhet ta vuajë dënimin. Sepse dënimi është një mundësi që personi të rehabilitohet ndër të tjera, përveç ndëshkimit e merrall. Është mundësia e vetme që një person që ka kryer një krim të rehabilitohet dhe të bëhet një përfaqësues i denjë shoqërisë tonë, pasi vuan dënimin. Sepse çdo njeri mund gaboj në një moment të caktuar, kryer një krim, vuan dënimin dhe del të bëhet një njeri, një qytetar i denjë i këtij vendi, nuk përsërit më krime dhe është një njeri i respektuar në punën e tij. Pra ka bërë gabimin, e ka vuajtur dënimin dhe shikon jetën e tij. Askush nuk i shkon dhe nuk e parajgjykon një person thjesht nga fakti se ai ka qenë dikur i dënuar. Nëse ai dikur ka qenë i dënuar, ka vuajtur dënimin, është e drejtë e tij të vijojë jetën normalisht pa u parajgjykuar nga askush. Por rasti i vllajt në Ministrinë e Brendshme nuk ishte ky. Dhe unë nuk jam duke thënë pse ai ka shkuar ta vuajë dënimin. Shumë mirë ka bërë që ka shkuar ta vuajë dënimin. Ajo që unë po them është teatri që është duke bërë prokuroria, sepse nëse prokuroria do të kishte regjistruar procedim penal, prokuroria krimeve të rënda, që në datën 14 ku ne kemi publikuar materialin, sigurisht që ai minimalisht do ishte marrë në pyetje. Dhe ndoshta edhe në varësi të deklarimeve që do të jepte, ndoshta sot do të ishte edhe pas hekurave për llogaritë të këtij procedimi penal. Shiko, vetëm banorët e Vlorës dhe Onjë, kur kanë dëgjuar dy zërat, mund ta dinë, mund ta identifikojnë pa diskutim. Realizmin e kësaj vërtetësie e këtij materiali audio. Ndërkohë që Rama thotë do që un kam bër ekspertizën dhe më del që është e gjitha e sajes, nuk është zëri i vëllait të ministrit të Brendshëm. Ka tre pyetje në këtë. Ndërkohë ju thoni do që është zëri i tij. Do un që pres do që jam në mes dhe them si duhet ta vërtetoj. Ka tre pyetje në këtë rast. Që të bësh aktin e ekspertimit për zërin, do duhet kesh mostrat e zërit të Agron Xhafës. Dhe Edi Rama nuk shpjegoj si a mori mostrat e zërit të Agron Xhafës. Apo jo? Nuk e shpjegoj. I shkoj në zyra Agron Xhafa edhe i dha mostrat. Jo, nëse ka quar, që i nëse ka quar me post, kush e garanton Edi Ramën që nuk i ka quar një zë tjetër? Jo, u tha doon që si, kur un kam porositur ta kryer ministri në prokurorinë e Tiranës, po. Përveç kallëzimit që bëri për Edi Rama mori materiale nga dosja hetimore, nëse është kështu kjo është ekstremisht e rëndë. Dhe Edi Rama sot duhet të jetë në burg nëse ka bërë këtë. Po nuk besoj se e pranon që e ka bërë këtë. Se nëse pranon këtë publikisht që ka shkuar në prokurinë e Tiranës dhe ka marrë materiale nga dosja hetimore dhe prokurori i ka dhënë materiale nga dosja hetimore, sot edhe prokurori dhe Edi Rama duhet të jetë në burg për këtë gjë. Pa i nuk pohoi këtë. Ai pohoi dhe tha un kam bërë ekspertim privat për llogarinë time. Do duhet t'i shpjegoj shqiptarëve si i mori mostrat e zërit të Agron Xhafajt. I shkoi në zyrë dhe ja mori në zyrë, cili ishte eksperti që ja mori? Si ja çoi laboratorit se ka rregulla? Teknologjia laborator, teknologjia është jo, fare. Jo, ashtu. Fare ka shkuar kaq lart sa pa diskutim. Edhe në celular mund ta regjistrosh dhe çon e bën forward dhe çon. Ashtu është Babaramo, po nuk ka laborator serioz ndërkombëtar që të bën një ekspertizë të tillë. Të dini pse? Sepse në vend të zërit të Agron Xhafës, në celular, si thoni ju, mund të regjistrohet zëri Fatmir Xhafës. Kush e garanton laboratorin që ai zër që është çuar për ekspertim është i Agron Xhafës? Prandaj nuk bën laboratori nuk është ekspertim, certifikuar nga gjykata, nuk bën ekspertim në distancë, asnjë laborator serioz. Çdo laborator serioz ka pajisjet e veta të regjistrimit, personi paraqitet atje me kartën e vet identiteti apo pasaportën, që të provojë që mostra e zërit që po merret është e gazmend Bartit, dhe vetëm aty mund të bëj ekspertim për të krahasuar regjistrimin fillestar me mostrën që mori. Të gjitha këto pikpyetje, prandaj nuk e nxjerr aktin e ekspertimit. Un kam dyshimin e arsyeshëm që unë e bëra që ai për gjykimin tim, ndërkohë lë prokurorin po, të vazhdoj të vazhdoj punën e saj. Gjykimi i thjesht për gjykimin tim gjykimi si Edi Rama. Gjykimi i tij ka sjell një vendimarrje që ka impakt publik, apo jo? Sot ne kemi ministër Brendshëm Fatmir Xhafën, pikërisht për shkak të atij akti ekspertimi që Edi Rama pretendon që ekziston. Pra nuk është një qasje private e Edi Ramës kjo. Ai ka bërë një akt ekspertimi mbi bazën e atij akti ekspertimi ka pretenduar që nuk është zëri Agron Xhafës dhe prandaj mbajti ministër të Brendshëm Fatmir Xhafën apo jo?
Mbi bazën e asaj. Për shumë arsye, se ta do nuk mund të gjykohet, nuk mund të gjykohet si në kohën e komunizmit kur vllai paguan për vllain. Jo, askush nuk e thot ato. Ne nuk thamë të shkojnë burg në vend agroni fatmiri. Absolutisht jo. Ne thamë të kryej veprime që i vllait vuaj dënimin për cilin është dënuar. Të cilin e kryeti? Të cilin ka shkuar ta kryej. Ministri don nuk e di rrethanat, por kjo bie sepse tashmë ai ka shkuar për të vuajtur dënimin. Po pra, po në 5 vite nuk kishte shkuar. Apo jo? Po. Së dyti tham që ka ndihmuar të vllajë duke ndryshuar ligjet, së treti që nuk u dha përgjigje as nga ministri, as nga kryeministri, dhe për fat keq nuk po jepet përgjigje as nga prokuroria e krimeve të rënda, pse nuk është zbatuar ligji antimafia? Është detyrueshme të zbatohet ligji. Zbatohet për çdo individ i cili është përfshirë në afera trafiku drogës. Në i vllaj ministrit është dënuar për trafik drogës. Çfarë parashikon ligji antimafia? Kontroll të imësishëm të gjitha pasurive dhe nëse këto pasuri nuk vërtetohen që janë të lishme, prezumohen që janë dhënë nga veprimtaria kriminale, sekuestrohen në më pas me vendim gjykatë të konfiskohen. Për Agron Xhafën apo për Fatmir Xhafën? Për të dy. Të qëndrojmë tek rasti Fatmir Xhafa, sepse ai u pyet nga gazetar dhe tha që teorikisht po tha, por praktikisht jo. Dini ju në një vend që zbaton ligjin në teori, por në praktik jo? Jo, kjo është më pas e shpjegoi. Kjo është përgjigja më pas sens që mund t'jepte një jurist. Në fakt ai shpjegoi kur tha domun që si ç'është Fatmir Xhafaj. E bëj deklarimin e pasurisë tek ILKTP-ja dhe don ajo e verifikoi, ka verifikuar nëse pasuria ime është e krijuar në mënyrë të ndershme. ILKTP-ja ka verifikuar dhe pasuritë e gjyqtarëve, po dalin si po dalin pasuritë e tyre. Pra, mos i hym asaj pjese të verifikimit pasurive që bën ILDKP-ja, se tishte për ILDKP do kishim gjyqtare dhe prokuror me pasuri marramëndse edhe sot e kësaj dite në detyrë. Por një proces tjetër po nxjerr që nuk e kanë as lish me pasurinë sa që ja kishte certifikuar ndër gjithë këto vite ILDKP-ja. Pra është tjetër hetim ai dhe është tjetër hetim ky që po them unë, pra hetimi nga ligji antimafia. Dhe nuk ka ligj në botë i cili zbatohet në teori, por nuk zbatohet në praktikë. Ligji është i njëjtë si në teori, ashtu dhe në praktik. Nëse ti thua unë jam subjekt i ligjit në teori, po në praktik nuk guxon njëri ta zbatoj ligjin për mua, as unë jam ministër i brendshëm, ke thënë atë që po themi dhe ne, që ke çimentuar kulturën e pandëshkueshmërisë. Se s'mund të ketë ligj në letër. E ndërpresim për pak çaste për një hapësirë të shkurtër publicitare.